Në fakt ne kemi filluar të diskutojmë edhe të prekim pak shumë pak temën e ditës së sotme, megjithatë unë dua ta prezantoj në një formë ndryshe sot. Nëse burri është trau i shtëpisë, faktën kështu është pretenduar në Shqipëri në brezat e prindërve tanë dhe gjyshave tona, të cilat thoshin ajo shtëpi funksionon sepse ka burrin që është një trau i fortë në të shtëpi. Megjithatë ka dy realitete në ditët e sotme në brezat e rinj, të cilët e konceptojnë totalisht ndryshe. Një foto e parë më sjell në mendje atë të famshmen burrat në hije e Loznit ku vendojnë pika që s'qubie se nga gratë rrojnë. Ani më mundëson tani një foto e cila është shkëputur nga realiteti shqiptar ku një grua ngreh në mënyrë brutale një grumbull të masë shkarpash dhe burri për qefin e vetë pi një cigarë. Kjo është një realitet. Tjetri është edhe ai në cilën gruaja i qëndron e ulur në një koltuk për 7 falqefe, ndërsa burri duhet t'i mshojë fshesës me korrent. Si qëndron e mesmja, a kemi sot në Shqipëri burra të cilët vërtet pretendojnë që është ai dhe nuk ka të tjerë dhe gjithçka vjen pas, apo kemi një barazi gjinore kaq shumë të diskutuar? Kam derën dhe kënaqësinë që këtë diskutim ta bëj në këtë studio me tre miq shumë të mirë. Unë do të prezantoja Edlirën e para, e cila sigurisht që është prezente gjithmonë sa herë ne diskutojmë. Edlira Çepani, faleminderit dhe mirë se vjen. Kënaqësi. Përshëndetje, gjithmonë kënaqësi të jesh këtu. Keni patur edhe një periudhë ngjeshur pune këtë periudhë edhe me konsultën Derit, edhe të falenderoj për punën mrekullueshme që bën. Është ai që në një farë mënyrë përpara se çiftet të shkojnë në bashki apo në kishë, jep bekimin e tij nëpërmjet punës së mrekullueshme që bën te Geraldina Spoza Armand Teza. Përshëndetje, mirë se vjen. Dhe për herë të parë në këtë studio, unë kam derin dhe kënajsin të prezentoj një pedagoge shumë të dashur për të gjithë studentët në Universitetin e Arteve, është Aulanda Jubi. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Faleminderit për këtë. Është kënajsi. Unë do ta bëj të drejtë për drejtë pyetjen. A është më, kam më kuptim shpreja burri trau i shtëpisë në ditët e sotme? Varet nga këndvështrimi. Ka një heshtje njëherë. Jo, varet nga këndvështrimi. Në realitetin tuaj, për shkak si e shih? A, në realitetin tim personal? Po, ose në diskutimet që bën. Jo, po them, varet nga këndvështrimi, sepse ka disa këndvështrime kjo thënie. Duhet ta shohësh në aspektin kulturor, duhet ta shohësh në aspektin personal dhe njëkohësisht duhet ta shohësh në aspektin rural, pra për cilën zonë po flet. Qose do dalim nga... Flasim për zonën e parlamentit. Ku është pjesëmarrja vetëm 3-4% e birave në parlament. Po? Është... Më elitare se kaq, nuk mund t'jetë në Shqipëri. 28% e kemi rritur pjesëmarrjen, po ende është shumë... Shumë e vogël. E krahasuar me popullsinë, se kur flasim për parlamentin, flasim për një përfaqësi të popullsisë, e cila përbëhet nga 50-50, do me thënë 29-51 jemi në pak e shumë për momentin në Shqipëri, që praktikisht përfaqësimi duhet të ishte edhe në vendimarrje, ashtu siç është në popullsi. Do ta kundërshtoja pak në thojza që pavarësisht se në parlament apo në po themi dukshëm në pozicion jemi një shoqëri maskuliniste, kjo e bën të vështirë për qasjen e gruas, por kjo nuk do të thotë që gruaja nuk është trylla e shtëpisë. Për mua familja shqiptare funksionon sepse ka një grua fort brenda. Unë jam absolutisht një grua që i menaxhon gjërat brenda. Nëse do t'ja lini një burri në dorë të menaxhoj familje, jam e bindur që ajo familje do të shtojë. Nuk e di pse kam këtë bindje. Nuk po flasim për të ardhurat. Jemi një shoqëri maskuliniste ku meshkujt janë ata që shfaqen më së shumti ndaj bizneseve, që shfaqen më së shumti ndaj prurit të ardhurat e mëshkujve. Pa më së shumti o mamë. 69% e bizneseve më sukseshme në botë drejtohen nga gratë. Nuk po flasim, po flasim për kushtet në Shqipëri, me kushtet që kemi, me shanset që kemi, sepse le ta themi, domethënë 2014 në Shqipëri, 2015, se kemi kaluar një muaj. Kemi kaluar tash. Në Shqipëri ne nuk kemi ende shanset barabarta. As për të studiuar në mënyrë të barabartë, as për të jetuar në mënyrë të barabartë, as për të paguar dhe as për të punuar në mënyrë të barabartë, sepse çfarë ndodh në Shqipëri dhe le të themi tek familja, domethënë, neve ja lëm peshën komplet dhe këtu flasim për 1% të caktuar popullsisë, nuk flasim gjithmonë për të gjithë. Ja lëm totalisht peshën e familjes gruas. Kështu që vetëm me këtë, edhe në qofë se ne e lejojmë që të punoj, edhe në qofë se e lejojmë që të bëj karrierën e vetë, etjere, etjere, me këtë peshë gjigande që gruaja ka mbi supe për të bërë edhe një punë të dytë në basi këthehet në shpi, nuk arrin që të ketë shanset barabarta për të ecur
në karrierë ose në biznes si bashkëshorte. Po këtu futeve një temë tjetër që kjo ka qenë historikisht në fakt, në të gjithë brezat që gruaja ka mbajtur peshën më të madhe të gjërave në shtëpi. Nuk mendoj që mban peshën më të madhe të gjërave në shtëpi. Kushtet që krijohen sot, domethënë sigurisht që do të lësh stresizimi ekonomik në Shqipëri ka ardhur. Njerëzit që nuk i kanë mundësi që të kenë njerëz ndihmës, ndihmës të tyre në shtëpi, njerëz që ndihmojnë në punë të shtëpisë, në gatim, në kodiun, do t'i ngelet pesha më e madhe e zonjës. Por ama burrat shqiptar kanë filluar të bëhen të ndërgjeshëm dhe japin një dorë në minimalisht në mbajtjen e fëmijëve. Sa ajo të mbaroj punë të shtëpisë, gjellën e këto të tjerat në rrëm. Por të tjerët që kanë kushtet ekonomike, i ndihmojnë gratë veta në mënyrë të tërësorë duke marrë ndihmës për ta bërë këtë punë. Nuk duhet përdorë atë shërbys. Domthonë, pavarësisht ato janë servitë udhë, ndihmojnë me gjithë respektin që kanë për zonjat e shërbimit, sepse zonjat e bëjnë më tepër këtë punë. Atëherë, në një farë mënyrë, koha e mbetur duhet të racionohet mirë. Si? Do të japim prioritet bukës, gjellës, hekurit, perdeve, ku diun, apo do merremi me fëmijët dhe edukimin e tyre? Sepse vjen një moment që puna punë, nëse do duam bëjmë karrierë. Vjen një moment tjetër që rrethi shoqëror dhe konsumon minimalisht 2-3 vakte në javë, një gotë më shumë, një verë mirë, ku shkëmbehen biseda. Shkurt më rrethin tënd social e mban gjallë, të flasim. Ku ngeli koha për fëmijët? Pra dikush, minimalisht dikush nga prindrit, maksimalisht të dy prindrit, duhet i kushtojnë kohë fëmijëve. Tashi, unë para pëlqej që koha e mbetur me në trysnin e madhe të punëve, të streseve, të ti kaloj direkt e fëmijëve. Dhe mos merri me çikrrimat, u bë gjella me shumë kripa, me pak krip, u gatua kjo, nuk u gatua jo, mundësia është për dikë, që ta porosisi dhe me telefon ushqimin, për dikë tjetër që nuk e ka mundësit, të racionojnë kohën të dy bashkë, burrë dhe grua. Do të thonë, ashtu, duke ndonjë bashkë të mund të japin dorën njëri tjetrit, të rregullojnë oraret në mënyrë të tillë që të kenë kohë dhe për fëmijën, edhe për punë të shtëpisë, po edhe për karrierën, nëse do ta duan një të tillë. Për këtë themi duhet mend, po duhet të shohim pak realitetin si ndodhet, se okay, ta shpjegoj unë familje që ka mundësi të jetojë në Tiranë, në qendër dhe ka. Kujtoj ti më që është një zonjë që ka rritur 3 fëmijë meshkuj dhe burrin 4, po bën 4 burra në shtëpi, i ka pas bëu gjithë punët vet, i dilte koha që të merr edhe me veten e saj dhe me kurasionin e vet e gjithë tjerat. Si arrinin dhe kujtojmë që ka qenë një kohë që zonjat e atëhershme duhet të merreshin deri me fitilat e fornellës që nuk ndizeshin se lageshin e tralala të këtij lloji, vështirësi të papara. Me këtë që thot Mandi, dalin përsëri tek ajo që gruaja është shtylla e shtëpisë. E patë është relative. Unë mendoj do të shpaj gjykimin që ne kemi bërë dhe gjithmonë e kemi investuar. Jo, jetojmë në një shoqëri maskuliste ku femrës nuk i jepet ai rol. Ai rol që i takon, jam e bindur që në shumicën e familjeve shqiptare ose ndoshta në natyrën maskullore ka një koncept që arja në shtëpi konceptohet një çlodhje, ndërsa për femër nuk konceptohet një çlodhje, pavarësisht se mund të ekzistojë që në një shtrezim të shoqërisë ka femra që i kanë gjërat më të zgjidhura, apo themi nuk vinë të bëjnë punë në shtëpi, nuk vinë të bëjnë drekë, po detyrimisht do vish të merresh me fëmijën, do merresh me diçka tjetër, do merresh me një punë që ka. Dhe un jam në mënyrë të palëkundur partizane asaj që pa një femër të fortë që ndalim tek ajo shpreha që është qafa. Ja, bra, koka dhe qafa. Kjo është tjetër gjë. Pa një femër të fortë është tjetër gjë. Jo, unë besoj që të dy duhet të jenë koka ose të dy duhet të jenë qafa. Nuk po diskutojmë si duhet. Pjesa e qafës është një gjë që e drejton. Nuk jemi tek faza e ideja është kjo që ne kemi nga natyra janë më do të thotë femrën e ka bërë natyra shumë sakrificës, një mashkull lodhet. Një femër nën nuk lodhet. Nuk lodhet. Është më ndërshton të gjë. Femra ka një aftësi, mendoj unë, me perceptimin tim. Femra ka një aftësi të bëjë dy punë njëherë. Në sensin që të mbajë shumë gjëra në mendje. Të bëj dy punë një herë. Në sensin që mund të jetë duke dedikuar fëmijës me një cep syri të shohë një punë tjetër, ndërsa mashkulli kur përqendrohet në punë është aty, përgjithmonë aty. Është natyrale. Ka natyrale. Është lindur kjo. Unë besoj që është aty ndahet. Megjithatë, në një un kur po diskutoni për temë, kur mora temën, dje hyra dhe po kërkoja diçka në internet. Në pash, domethënë zgjerova një çik atë rajonin mbi të cilën do flisni, në pash, që një universitet në Universitet Ekonomik në Londër, kishte bërë një studim dhe pas këtij studimi ku ishin marrë në pyetje mbi 13.000 çifte, kishte dalë që në
çiftet 35 deri në 65, domethënë te kjo moshë, çiftet të cilët bashkëpunonin dhe ndihmoheshin ku gratë dhe femrat e shtëpisë ndihmoheshin nga burrat, kishin marrëdhënie shumë të mira, nuk kishin pak knajsira brenda çiftit dhe jetonin një martesë të lumtur dhe të gjatë. Kjo pastaj është një temë tjetër, domethënë se cila do ta bënte më interesante jetën në çift apo në familje. Ja, është në momentin që ne themi që gruaja ndihmohet nga burri në punën e saj, që këtu e kemi pak konceptualizuar. Duhet ta ndihmosh gruan. Ideja është që ka punë në familje, nuk ka sot në ditët e sotme, nuk ka punë të ndara. Pra, është një familje e cila duhet të ecë përpara, është një familje për cilën ne duhet të përkujdesemi, është një shtëpi për cilën ne duhet të përkujdesemi, është një ekonomi e familjes për cilën ne duhet të përkujdesemi. Tani, brenda familjes për mua nuk ka detyra të ndara. Ne lindim dhe edukohemi veçanërisht në Shqipëri me këto stereotipe gjinore që gruaja bën punë të shtëpisë, burri bën punë të jashtë. Dhe me këtë ka gjithë Ballkanin. E ka gjithë Ballkanin, okay, edhe zona të tjera patjetër. Kështu që janë këto stereotipet në cilat neve lindim dhe nëse i vini re edhe lodrat për fëmijë, janë të vajzave janë hekuri, ndonjë kështu për të arenë, kuzhina etj etj, kurse të çunit janë makinat, veglat muzikore etj etj. Që nga këto stereotipe ne fillojmë jetën tonë në mënyrë të gabuar dhe pastaj edhe në momentin që krijojmë një familje të re, perceptojmë sikur është detyra e njërit të bëj gatimin dhe punën e shtëpisë dhe është detyra e tjetrit që të mbajë ekonominë. Të dyja këto gjëra mund të jenë dhe tashmë në botë është arritur që mos konceptohet në mënyrë të tillë, sepse ka raste në të cilat gruaja ka një profesion i cili sjell më shumë para në familje dhe burri mund të ketë një profesion i cili jep më shumë kohë për të qenë pjesë e shtëpisë. Në Shqipëri kjo duket si një herezi të thuash që burri rinë në shtëpi dhe i bën drekën gati gruas. Edhira jo në gjitha. Jo, në sensin që jo, nuk ekziston, domethënë nuk ekziston në gjitha familjet ky lloj. Jo, jo, po themi në parim, në përgjithësi, në parim, në përgjithësi po. Në parim mund të ketë gruaja një ekonomi më të zhvilluar dhe burri mund të zhvilloj ose të merret me fëmijët e tjerë. Ne e parajgjikojmë, ne e parajgjikojmë një burr i cili mund zgjedh që të rinë në shtëpi të rrisë. Parajgjikojmë gjithashtu edhe një grua e cila zgjedh që së bashku me rritjen e fëmijëve të vazhdojë edhe punën e saj. Ndonjëherë jo vetëm sepse do të bëj karrierë, po sepse familja në ditën e sotme në Shqipëri nuk mbahet vetëm me një rrog. Le ta themi, domethënë ne duhet të punojmë dy veta ose edhe tre pas kur janë fëmijët e rritur që të kemi një standard jetese të caktuar. Nuk e ka njëri, shumë pak njerëz e kanë luksin që të punojë vetëm njëri dhe të fitojë për gjithë bashkë. Kështu që edhe këtë gruan që zgjedh edhe të punojë, edhe të bëjë nënën, edhe të bëjë edhe të kontribuojë në shtëpinë e tjerë në një farë mënyrë ne e parajgjikojmë. Se që në momentin e parë themi apo punon, sa shpejt e lejen e lindjes, që në këtë moment neve e parajgjikojmë këtë gruan. Le të themi diçka. Shpreha burrit rrau i shtëpisë, patjetër që ka qenë përpara kësaj kohe, një shprehje me shumë vend. Sepse që në kohët e lashta dhe deri para pak kohësh, puna ishte kryesisht fizike. Kështu që patjetër që punën fizike do ta bënte personi që është më i fortë fizikisht. Dhe pikërisht prandaj është krijuar prej qindra vitesh koncepti që burri punon jashtë, fizikisht me punë të rënda. Neve në Shqipëri e kemi pak interesante pjesën që e mban gruaja punën fizike. Jo, do të kujtoja që në histori ka qenë që edhe gruaja punonte në ar, burri rinte në shtëpi me kafe, duhet bënte atë të prishte. Unë them në parim, domethënë ka qenë që burri bënte punën fizike dhe gruaja normalisht bënte punën më të thjeshtë, ishin punë të shtëpisë, rritja e fëmijëve etj. Pak mbrapsht. Sot kanë ndryshuar gjërat totalisht. Sot gratë janë shumë të arsimuara, janë shumë të prirura për të qenë pjesë e karrierave të ndryshme, janë shumë të zgjuara dhe të afta mjaftueshëm për të përkushtuar mjaftueshëm për të kryer punët e tyre edhe jashtë shtëpisë. Kështu që sot balanca duhet vinë dhe të barazohen ashtu siç janë bërë në pjesët më të mëdha perëndimore të botës. Që nuk është më stereotipi gabuar që ti ke një punë dhe unë kam një punë, por nëse
mua më jepet që të gatuaj, gatuaj unë. Në Itali për shembull pjesa më e madhe e burrave janë ata që gatuajnë në shtëpi sepse janë më të aftë për këtë gjë. Dhe kuzhinierët më të mirë në botë janë me shumë. Gruas mund t'i vi në dorësh, nuk e di për shembull familjen time, mami është arkitekte e shtëpisë. Gjithkohë rish ty ndollape, bën kështu gjëra, kështu që mund t'i vi në dorësh diçka e tillë. Nëse gruaja ka dëshirë të gatuajë, të lajenat e tjera e tjera, patjetër pse jo? Punët në shtëpi. Por jo ti ndajm sepse edhe para gjykuar në fakt. Ndajm me motrën, kur ne jetojmë me vllajën dhe me motrën, ndajm punët në mënyrë të barabartë. Unë me ti vllaj kemi ndarë gjithmonë punët në mënyrë të barabartë. Unë nuk i kam larë në rrobat atij, ose ai më ka ndihmuar mua e tjerë e tjerë. Kështu që kur pastaj fillojmë krijojmë një familje me burr dhe me grua, prap kthehemi prap tek stereotipet, të cilat janë totalisht gjëra në atë që tha preku një problem, më thon për te asaj. Preku problemin se si mund të shkojmë drejt rrëzimit të këtij miti. Pra rrëzimi i këtij miti ka të bëjë me atë mënyrën si po edukojmë ne brezin e ri. Brezin e ri, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Për shembull, unë këtë, kjo është prap një detyrë shtuar për gruan, mos harroj. Nuk është vetëm për gruan, por këtu do të dalë. Megjithatë, më shumë se sa ti flasësh një fëmijë, mund ta edukosh me modelin që e jep atij fëmijë. Për shembull, unë si nën, unë kam 2 djem. Kur nuk e kam menduar që këta djemtë mi të përjashtohen nga punët, jo po themi stereotipet femrave, po nga çdo lloj pune në shtëpi. Për shembull, djali më i madh është në gjendje të gatuaj, pavarësisht të 16 vjeç. Bën ai sot punë në shtëpinë tuaj? Absolutisht që po. Kam probleme çik me dvoklin, e kam pak natyrë më dembele, por i madhi ditë gatuaj, ditë fus rroba, ti xher nga lavatriçja, pavarësisht se kemi dikë që na ndihmon, një zonjë që na ndihmon në punët e shtëpisë. Unë ditën e diel dhe ditën e shtunë, një pjesë të ditës shtunë, patjetër ja kur jemi në shtëpi, patjetër që ja atriboj mënyrën se si këta fëmijë të futen. Se bëhet dhe i zoti vetes jo, në përfundim, jo vetëm se ndihmon në shtëpi. Jo vetëm aq, një person që zgjidh lajë rrobat e veta, është të diel unë nuk isha në shtëpi dhe i the merrni masat se unë nuk do të jem në shtëpi për drekë. Pa më të voglin sportin, dreka u bë me fruta deti, nga bashkëshortim, nga djali im i madh, diçka kishte shtruar tavolinë djali im i vogël. Ishte një premierë teatri në Durrës dhe më desh të shkoja në drekë atje. Dhe kur u ktheva gjithë tavolinë nga, dhe nuk kjo nuk është një gjë e zakonshme. Më shumë se të flasësh, mendoj që modeli është ai që i edukon të rinj, qoftë vajzat, qoftë ky është një problem edhe te vajzat sot, ë? Nuk është vetëm te djemtë, është një problem. Ky model dashu po dashu të gjeneron rrugë. Shumë real, mund të mbuaz dhe eksperiencë personale, e thash, ne kemi qenë traçuna, na ka rënë valla punën shumë. Po të një moti me ma. Po kur them shumë, sa që ajo nuk ishte më nevojt vinde dorë, pasi e kështë preku, bëjt që a preku rënë. Se si që ishte. Se ti s'ka e të majtë fundës dhe të shanë, nësi gjë. Dhe ka e arri kulmi, kur e që pëndohon të mija kalojnë bitë të dhe asë nuk i nga e kalojnë të dhe. Po, është edhe e kundër ta që një djali cili ka parë nënën e ti të vuaj gjithë gjithë kohës duke punuar, edhe thot në një farë mënyrë e merë edhe të kundër. Në të kundër nuk është ka qenë vuajtë, edhe nuk është modeli i gjithë grave shqiptare që të ashtë të quajtë ura një koqire, që merë shme punë në shtetit. Në ndërinë nëse jo aty unë s'mun të athem të, sepse se cila në profilin e vetë, por në shtëpi ka qenë një zakonisht korrekte, një shtëpi model me vaktet e shishme, me gjithë që i duen familjes, që nga veshja deri tek mënyra e rrëdimit shtëpisë. Dhe vërtet model. Po gjatë rrugës të thash, ti e merë atë edukacionin, njef standartin, dim masën, por gjatë rrugës po e më se po merë me gjera më të rëndësishme, dhe nuk do merë me dhe këtë gjera tjera. Nuk e ko fizike, ti ndjekësh në të përdiqme në tënde të gjitha këtë gjera. Në qofë se është mundësia për ndim, falim deri të zotit. Në qofë se nuk është, do përpikjemi të bëjmë vetë. Sepse, unë që për flasë, më shdashur, do më dhëmë të bëj edhe jetë emigranti, në sensin që më shdashur të jetoj vetëm, unë kam qenë edhe aty me prindrit, që supën e ngrotë, dhe të mishën e lare, kam pasur, por gjatë kohës që të këthesh në Shqipërim, duhet i bëja vetë të shërbime. Dhe i bëja pasë në lejtë e klipi, pa mbarësisht se punoja 7 mëgjesit deri në darkës aty ku isha. Shumë e lodhshme, nuk diskutohet. Por janë eksperiencat mira, në një moment ti nuk të trëmb të jetosh vetëm. Është kjo që ne shqiptarët e kemi edhe frikën të jetojmë vetëm, të bashkëtojmë me këto të tjerat. Dhe sa për pjesën tjetër, pasaj që këto probleme janë gjithmonë edhe me vajzat. Domthon janë mamat që i mbulojnë gjatë kohës që janë në shtëpi, pastaj kur shkojnë ke shtëpia tjetër aty ke mundësisht prapë shkon mami atje. Mundësisht. Po ku nuk e ka mundsinë mami? Pse plasin sherrat se unë të di ndryshe, ka një lloj problemi që e abuzon. Është një problem shqiptar. Nuk e pse ti zon vajzën kushtoj këtë se do shosh te burri. Mirë, është skandaloz pastaj. Skandaloz. E ushqen me idenë një ismet çare ka thënë shqiptari, i cili duhet i shërbej burrit, ë? Jo, pak rastë. Ka një anekdotë unë mësohet të do shosh te burri. Më kujtuar gjatë kohës si po shifnim fotot që ishin kontravers me njëra tjetërën.
zonja në moshë ishin ullu me distyre një kafe dhe diskutonin, bërë një dvijq, bërë një dbirë, nga nga këto. Vajza ime, thot, ka gjetur një burë të mrekullushëm, thot. Të më thënë, aji avokat është me profesor, për sakset nga puna, tha. I thot, pëse në shpiti? Dirë me shoqet, ishë diçka, kur të kthesh të gjesh darkën gati, dhe shumë do të vërteta. Dhe kur hynë në shpi vajza ime, i thot, erdhe pak herë, të mbush një martini sa të mbaroj darka, dhe pre darkën dhe pasaj ulem bashkë, po kaloj shumë mirë, thot, aji bënd të tëra punët, një njeri i mrekullushëm. Po djali e pesin shoqet. Djali ka gjetur një shtrik, thot, që vë djalin tim t'ja bëjt gjitha punët. Këta jemi ne, këta jemi ne, që nga kur... Me gjitha të unë do të një anekdot tjetër për ta mbyllur, për të vërtetuar që kjo nuk është vetëm një fenomen shqiptar. Është anekdot e huaj që jo e kam lexuar jo më larg se dje, ishin të fejuar ose të, domethënë, të bashkëtuar. Me i thot vajza, po themi ose gruaja, megjithëse femra e re në moshë, i thot të dashurit ose të fejuarit, do e ndrojmë pozicionin sot, i thot. Me shumë kënaqësi, thot ai, duke u luduar për diçka tjetër dhe niset për në dhomë të gjumit. Jo, tha, e kisha fjallën ti të klava mani edhe unë këtu të divani, tha, me këmbët si për tavolinës duke parë televizor. Dhe të betonë që kjo nuk është shqiptare. E, sigurisht e është gjitha me, është një sfidë madhe. Dolëm pak nga tema. Unë, si vetëm mashkull në panel debatues, po flasim, më duhet të mbaja të versionin që shikoj se mashkulli është vërtet shtylla e shtëpisë. Unë, sinqerisht mendoj që nëse nuk ka një bashkëveprim midis të dyve, është e kotë të thuash ky i pari apo ai i pari. Në finale, çado që të duket nga jashtë, është e dukur nga jashtë. Në çift ata e dinë se kush ka më tepër peshka të dyja, ose sa baraz pesh mund të kenë të dyja. Sa për pjesën për saqë dikur një zonjë mund të ketë ardhura më të mira se sa zotëria, ajo ka investuar intelektualisht për veten e saj, prandaj edhe ka ato të ardhura që ka, sigurisht. Jeta është një garë, është një sfidë e përditshme ku secili nga ne do të ketë dorën e sipërme. Pra është ajo gjëja që ne lozim. E ke ti dorën sipër apo e kam unë dorën sipër? Nëse ti kultivacionin tënd si mashkull, kultivacionin intelektual, e lë pikërisht aty ku ke mbaruar fakultetin dhe nuk merresh më asgjë tjetër dhe nuk fut asgjë tren mendjen tënde dhe s'kap më një libër me dorë, absolutisht lëre vendin zonjës pa drejtë. Dhe të punë pasaj, qofë sa ajo është më e aftës atyre. Se kush janë të ardhurat më të mira, kjo le të ngjë shërbej si stimul për një garë të butë, e përsëris të butë, në çift që edhe ti të mund të ngresh në nivelin e sa të shoqe të ardhurat vjetore, le ta flasim këtu. Në mos po edhe ti te kalosh, nuk është asgjë e keqe. Pra, dalim edhe pastaj tek ideja e edukimit të brezit të ri që sot gjërat duhet parë, hajde çfarë mund të bëjmë për një bashkëtesë të mirë të dy. Pasur... Se sa goca duhet bëj këto punë dhe mashkulli duhet bëj. Desha të jap një ilustracion lidhur me këtë që thash. Në Shqipëri ka pasur një fazë që fejesat filluan të bëheshin në mosh shumë të re. Flas pas 90-s, kur pjesa më e madhe e djemve u nisën refugjat dhe njerëzit duke që do të ndryshonte jeta vajzave tyre qoftë se do shkonin të ndiqnin të refugjatin jashtë, pavarësisht sa ishte i pashkolluar dhe nuk kishte një ardhmë të madhe atje, se çfarë priste në një vend, ëh, në punë krau do bënte aty ku ishte. Dhe pastaj të tjera vajza që i bën këto lidhje të shpejta edhe për arsye që dihen pa siguri që kishin prindërit asaj kohe. Dhe në qoftë se do kishin mundësinë që të vazhdonin të kulturoheshin, këto fejesa deri më dal ushuan, u fikën. Nuk mundem dot kishin ndërveprim mes tyre. Dhe ishte shumë normale që këto çifte i prishin lidhjet e veta, sepse ai, siç thash, ai djali 20, 22, 25 vjeçar, u lidh me atë vajzën 16 vjeçë në gjimnaz, ku pritshmëritë e saj në atë kohë ishin tamam ato që shifte botë me syt, vishte dy rroba më të ndryshme nga shoqet e saj dhe kaq aty ngelet tek veshja. Si përfaqësore pra gjithë gjëja. Dhe kur ajo filloi të kultivohej dhe të kuptonte që jeta nuk është vetëm kaq, përçmëritë e saj u rritën. Dhe ata kishin divergjenca që kishin dhe fillonin të ndaheshin. Po flas sikur ky të jetë një fenomen, një çift i vetëm, në fakt ky është një fenomen i tërë. Kujtojmë fejesat e prishura të viteve 92-2000, le ta flasim këtu, dhe që unë këtë gjej si shkak. Domethënë, kjo është ajo që unë has për ditë në punën time, kur marrëdhënia nuk ka qenë konsoliduar nga fillimi, ka qenë shumë superficiale, ka qenë me disnivele shumë të mëdha kulturore, ku formula ose stereotipi i familjes për mashkullin ka qenë ndryshëm nga i stereotipit të familjes për femrën, e cila ka prishmëri shumë të larta në familjen e vet. Dhe sot kanë ndryshuar. Këto raporte u prishën, por së fundmi janë ekuilibruar disi. Megjithatë kemi edhe patjetër, po kemi edhe rastin në Shqipëri divorcet përfunduara deri në vrasje të gruas në përgjithësi. Po janë pranë kemi rastin e dieshëm që ai e vrau sepse ajo nuk pranoi të fejohet. Domethënë kemi ende konceptet. Është një tjetër temë që sotme në
zonat ndryshme kemi ende koncepte që gruaja shpron e burrit ose shpron e familjes. Kemi një familje që e çon te burri dhe që nuk e lë të kthehet mbrapsh nëse ai burri dhunon. Pra ajo nuk mund të kthehet në familje sepse edhe familja nuk e pranon më. Kemi ende një traditë të nderit të familjes apo të burrit, e cila vlen më shumë sesa jeta e gruas apo e fëmijës vajzës. Kemi, ju pak më parë po flisnit për abortin, kemi ende rastet të tmerrshme të abortit selektiv, pra kur abortohen foshnje, vetëm sepse janë të gjinisë femër, duke menduar se kemi tre vajza, ose nuk e di pse, nuk e kuptoj arsyen e këti loj abortit të tmerrshëm, kështu që fenomenet të tila në Shqipëri duhen luftuar me një shpat shumë të madhe, do të thoja unë. Vërtet neve mund të afillojmë modelin nga familje tona, dhe kjo është gjëja e parë që duhet bëjmë, por duhet edhe patjetër që sensibilizohet edhe popullata. Ka njerëz të cilët janë totalisht në errësirë të informacionit që të gjithë lindim me të drejtat të barabarta dhe që të gjithë jemi të barabartë, qoftë në shoqëri dhe qoftë në familje. Askush nuk vjen në një familje të re për të shërbyer tjetrit, por të dy janë si një trup i vetëm, i cili për mua familja është një trup i ndarë në dysh. Pra, jo pa shkak me njëri tjetrin, do të na ka bërë me dy sy, me dy duar, me dy këmbë etj. Unë konsideroj gjithmonë barazin gjinore si një zog, i cili pra familjen si një zog i cili nëse do të fluturojë, nuk fluturon dot vetëm me njërin krah. Do të fluturojë me të dyja krahët, fluturojë në mënyrë. Për ta përmbyllur këtë pjesë përpara se të shkojmë në publicitet, në një diskutim që po bëhej me një mikeshën tim me gazetarin, më thotë që në Shqipëri kur lind një vajzë thon t'ju rroj, ndërsa kur lind një djalë thot t'na rroj. Të gjithë njerëzit që t'u rroj. Unë nuk e kisha vënë re këtë gjë, por është shumë interesante. Do të rikthehemi pas pak pas publicitetit për të folur sërish për këtë që ne e kemi huazuar të shprehje burri trau i shtëpisë, por do të përmendim edhe disa nga figurat më të mëdha të historisë botërore, të cilët kanë thënë diçka edhe kanë mbetur në histori për burrin edhe për gratë, por do të pyesim edhe kolegët tanë të Channel One dhe Orange News çfarë mendojnë ata. Publicitet që kemi pas. Edhe ka pafund meshkuj mandi që bëjnë punë shtëpi sot. Pa çka se në kur dalin kafe thon, jo, unë se mbaj çupën fal çshgjë do ndrojën pelinat e kalamar. Do që i kam lut fen, thotë ato më shat fen. Por më tepër që më herë në kohën e adoleshencës ishte i tallur me shoqtë tua, ama ti më me këto tash tipu. Në fakt ishte nevoja që kishte familja për ty në atë kohë. Ti nuk mundet dot punoj sepse ishe minore, ndihma që jepi çte kjo gjë këtu. Po kjo nuk është vetëm për mua, edhe vëllezërit e mi kanë punuar shumë në mënyrën e vet. Tash dikush është më me shije për të bërë këtë punë, dikush tjetër jo, po. Si tjetra që unë për shkakun nuk di sikur një vezë, nuk gatuj dot. Nuk e bëj dot. Është çështje e prirë. Është çështje e vetë. Mendoj se në fillim se cili megjithatë konceptin burri shtëpis kanë përshtypjen që vjen edhe një çik siç e tha edhe Elira pak më përpara këtë hierarki e jep edhe mentaliteti. Megjithatë ka edhe një pikë tjetër ku duhet ta diskutojmë këtë çështje e burri shtëpis. Bëhet fjalë për prurje, bëhet fjalë për vendimarrje. Kush është burri i shtëpisë dhe për çfarë, domethënë në çfarë sensi bëjnë fjalë kush është burri ose burri është trau i shtëpisë, ëh? Ja, e thon atë kohë që ne e kemi edhe huazuar ishte që burri duhet bënte atë detet, po duhet nxirrte emrin e mirë të familjes. Po nëse do thoshe që shtëpi është burr shtëpia Armand Peza, o çfar tradita është kanë atë familje, aty ka burra, respektojnë ligjet, shëndia e tij te rakia në dobitë dhe në badetet e mbarë. 95 mësht për çështje pune kam kurasisht një deputete greke, Maria Bosu, mos ka bofsha, një herë. Dhe sa që këthyre nga një takim me Clintonin, mos ka bofsha në të fazë. Dhe bënde për shtypje, sepse skëshar nga Amerika, takimi drejt për drejt me të tregon të fotografit. Dhe pyti e krejt naive i me si ishte. Clinton, zëmë? Zoti Clinton ishte zonja Clinton me një busjeshje më të bukur. Kjo për mua, unë kam parafabrikat në mendje këtë dhe nuk e heq në asnjë moment. Zoti Clinton ishte zonja Clinton me një busjeshje më të bukur. Dhe kjo ishte vërteta. Dhe ja ku e vërtetoi koha që Hillary Clinton është kjo që është sot, pa ndihmën e të shoqit, pa ndihmën direkte. Kjo ka të bëjë me shprehjen tjetër, kush i vesh pantallona pastaj? Jo kush është trajtuar. Ajo mban shumë pantallona. Kjo pastaj vlen edhe të diskutohet. Megjithatë, për të folur për burrin trajtuar
në shtëpisë ne drejt për së drejti flasim për gruan, sepse është edhe shpreha që një familje e mirë dallohet kur ka një grua të mirë, edhe kur ka bazën. Kështu që kanë qenë edhe kontradiktore, por shprehet me njëra tjetrën, megjithatë në kohë të ndryshme kanë kuptime të ndryshme. A mund të bëj edhe një parantezë të vogël domethënë? Po, se pastaj do të ndatmoj drejt për drejtë. Këta burrat përpara kanë qenë djem dhe përpara se të jenë djem kanë qenë fëmijë. Pra kush e ka edukuar pjesën më të madhe të kohës, sigurisht babai është modeli që ato duhet të bëjnë, por edukacionin direkt e kanë marrë nga nëna. Dashur pa dashur, në qofë se shohë një burë sukseshëm, ka kaluar në disa gratë të zonjat, dhe e fundit është ajo që ka për grua, në krah. Unë mendoj që njësë që nga nëna që ka dhënë edukacionin, gjatë gjithë kohës kur ka qënë mësuset e ti, ose mësusit e ti, dhe arri dhe i ke grue që kësë fundi ka në krah, nga zgjedhja e fundit që i ka për letë. Dhe që një mashtë të tjetë edhe thua, të që e përkon pak atë shmbullimin e nënës të partnerja që ka, në sensin e aftësis, menageriale dhe të punëve të tjera që bënë, për të qënë sa më e pëlqenë që partnerja vetë i ngjaj pak nënës, apo jo? Se në gjeshë më duke të ingjajnë të stime. Me gjitha të... Me shumë pozicionin... Ndjesia që ti e... Jo, modelin që duhet japë nëna. Dërsa jetë një peshen që ka nëna për edukimin, të pasaj edukon edhe familjen tjetër në përmjet modelit taj. Me gjitha të Bona Part ka thënë, nuk duhet flasësh për gratë, po duhet merësh me tonë. Po ndryshet, për ndaj ka qenë burin më në qërëzja. Kur themi duhet merësh me tonë? Ti kusht të shko? Bajet se ku. Përdorë kundërinorin, në qëfar ambienti du të me është. Nëse një burë arrin të mbaj hapur derën e makinës për të zbritur zonja e ti, ose është zonja sharmante dhe ere, ose është makina ere. E ka thënë dytërisht Henry Ford. Si do mos Shqipëri që ka më shumë. Si përkthehet kjo në realitetin shqiptar? Është më se e vërtet, sidomos në pjesën e në paragrafin e dytë. A mundet me t'ja hapim dhe të kur flas për hapjen e derës së makinës ka një tjetër konotacion. Flasim të respekti tek vendi që ne duhet t'i japim në femra. Kjo është dhe të krenohemi. Kultura elegante që ti ke marr në kohë. Nëse ti s'e ke marr, nuk mund ta kesh. Ndodh sot me studentët tuaj e shef shpesh që të ketë një lloj respekti të tillë për gjatë si gjuhën. Gjatë kohës që besoj që nuk kanë shumica makina. Jo, edhe pjesa jo, që flas në respekt. Kapi vetëm e derës së klasës, për shkakun mos kaloj ai parë thoj prit më. Ah, për pedagogun. Jo, flas për studentët, për marrëdhënie me njëri tjetrin. Në marrëdhënie femra meshkuj nuk, do të thonë nuk e kam vënë në re në nota kaq të ekzagjeruara, po themi në hapje derash, dyersh, në mbajtje, në tërheqje karikesh, po thash gjithmonë këto varen, sepse këto kanë të bëjnë edhe një çik me dukje, nuk kanë të bëjnë vetëm me edukimin, kanë të bëjnë edhe me... Jo, ka është edukacioni elegancës, kultivacioni elegancës si të ke morë në kohë. E kulturës personale, do më thënë e bën ose se bën, ka dhe njërë se e bën kohë pa tjetër, po ka njërë se e kanë brënda bolesjel. Kjo pjesa për mua është shumë e rëndësishme. Dhe me thënë, është shumë e rëndësishme që të mbahet aji pozicioni i mashkullit që është galant, është i sjellshëm, dhe këto pjesa e këti protokolli për mua ka qenë gjithmonë shumë e rëndësishme. Dhe edhe pjesa e protokollit tjetër, se ka dhe disa që është e garanterit dhe nga anë e gruas. Sigurisht. Po pjesa e këti protokolli për mua është rëndësishme dhe unë e vlerësoj një mashkull që nuk e njoh, e vlerësoj nga këto gjëra. Kur për shembull jemi në ashensor shumë veta që dalim nga puna etj. Janë ca burra të cilët të bën mbryllin dhe dalin të parët, unë që atje u mbas totalisht respektin për ta. Kështu që por kuptohet që janë gjëra të vogla, por që për mua sidomos në familje dhe në një lidhje janë shumë janë shumë të rëndësishme dhe krijojnë marrëdhënie, në? Ja, duken shumë të vogla, po sigurisht që fitohet edhe respekti pastaj maksimal i vajzës për djalin e tjera dhe kemi një lloj harmonie. Një tjetër shprehje është edhe gratë janë të zonja, ta ruajnë respekt, sekretin, më falni, mjafton të mos u afruash. Si ishte edhe një herë do? Edhe gratë mund ta ruajnë sekretin, mjafton mos u afruash. Ah. Pse? Se sot flitet shumë që gratë janë më lafazane kur unë mund të them që burrat kur bëhen bashkë nuk janë që hapë më pra për balushë në plaga. Edhe ka dhe gratë dhe vajza shumë fjallë pake që nuk do t'i përpshia të kjo pjesë. Ka shprej të tila që për shpjesë të stereotipit. Shprej, ta ma, shprej. Që nuk është në, du më thëmë janë thënje, për këtë e ka thënë Agustin Strindberg, që nuk ka lidhe farë me mentalitetin shqiptarë, se ne pretendojmë që vetëm në Shqipëri gratë bëjnë thashe fene. Globalisht, në gjithë botën luftohet për akoma për të arritur
mbajtur drejtat e grave plotësisht etj etj, kështu që edhe drejtat edhe për të prishur gjithë këto stereotipe. Ne jemi pak më mbrapa, por nuk do të thënë që jemi të vetmit. Në fakt un jam i sigurt që do të krijojë reagim kjo shprehje. Jean-Paul Belmond thotë: "Gruaja është vetëm një dhuratë që paketohet vetë." Urdhoni zonë, gjithë. Si ndo? Jo, ka të bëj me themun me atë natyrën të përkushtuar ndaj e të gruas, ndaj çdo gjëje që ka të bëjë me të. Për shembull, një femër e përkushtuar ndaj të fejuarit, ndaj dashurit, ndaj burrit, ndaj familjes, ajo do ta paraqesë dhe ta prezantojë veten e vet sa më mirë ndaj të gjitha detyrimeve, po themi, që ka të bëjë. Do të mos ta shohim vetëm në atë që një grua bëhet e bukur, ose një grua rri e bukur, ose ajo do të rri e bukur apo do të bëhet e bukur, por sa për ta arsye të cilat janë për te asaj mendësisë që gruaja i ka flokët e gjata, po mendin e shkurtër. Unë nuk jam fare dakord. Unë përpiqem të jem e rregullt në çdo orë të ditës. Dhe kjo është kalje fare me mendësinë. Do të thonë kjo ka të bëjë me përkushtimin e një femre ndaj vetes, në raport me familjen, në raport me punën, në raport me gjithë elementët që përbëjnë jetën e saj. Kjo nuk e ul vlerat në zonjë. Për këtë ajo është thënë një konotacion negativ, unë e pa. Jo, nuk e duhet shoh negativ. Ja, ajo shef në sensin le ta themi seksual të fjalës, nëse do ta përkthenim në versionin më vulgar të mund. Është gjithmonë ka qenë sfida që po na kanë bërë një temë. Jo, unë shoh edhe në kontekstin që një grua është vetëm dhurat që vet dhurohet nëse do. Në sensin që ofrohet në një farë mënyrë. Tash edhe e sforcuar funksionon dhe nuk funksionon. Mund tjetë edhe në rafin që ja ku më ke. Jo, thjesht seksualisht. Ti më merito, është një duratë në... Jo, thjesht seksualisht. Kur e bëjmë cilësore, e meriton a i njëri që e bëjmë. Raporti burgrua është vërtet i vështirë. Nga ato shprehje më kujtu një e Napoleon Bonaparte që është për mu lapidare, që thotë martesa është e vetëm e luft ku ti e i detyruar të flesh në të njëti shtrat në armiku. Kjo po që gjallë dhe batë fa dusë të mu të fajnë qofse. Pas ta e këtujim në një tem tjetër, mandi, që me sigurin e doftorit dhe do të diskutuar. Nuk nga bilkua. Nuk kemi më të trallu, se kam përshtypjen që tuna të ri e kanë shumë të vështirë edhe kam përshtypjen që e lëshojnë me shumë kolaj lisë të jam trau i shpiz. Edhe tuna, edhe meshkujve sot të ri, një përqen... Jo, unë ta garantoj që në rrëmë tona është më në trenda ideali që mbanë edhe fëmijën, që e lë partneren e tjede të dalit të bishopin... Po kjo nuk të ndalon të jeshtë trau i shpiz. Pra nga të them që është më në trenda kjo pjesë se sa të përmëtizohat... Kjo është vërtet trau i shpiz, që se do vërtet apë ta meritosh këtë titull... Se dy trau shtëpije janë më mirë se sa një trau shtëpije. Se sa një, që ndronë shtëpija ma e farë. Coco Chanel, për shumë bërë... Imanë Riku Dush. Coco Chanel ka thënë, shumica e grave zgjedhin më vëmend këmishën e natës se sa burrin e tyre. Tash po flasim për eksepsione pas te Coco Chanel, e... Ka pasur ide të veta për jetën për Martën. Kushtë e burri sa e me Leja më abet për shumë. Me gjitha të përpara se ne të shkojmë në disa thënje shumë interesante për burrat këtë herë, thënë jo vetëm nga gratë, do të shkojmë në një insert shumë të shkurtër. Kemi pyetur, gazetarja jonë Ani Alla, ka pyetur kolegët anë këtu rrethërotull se si e mendojnë ata. Ja të shojmë. Burri është të lashpis? Me raste po? Si raste? Po tani për shumë, ku bët fjale për arsye ekonomike, po, ku bët fjale për arsye për punë shpije, në marrë që jo. Po pa tjetër që është, edhe gruaja, pak më shumë. Burri pak më shumë mendoj, se sa gruaja. Shtyga janë të dy, edhe burri dhe femra. Pak më shumë. Po mirë është, pak më shumë. Normal që është. Po gruaja. Edhe gruaja, po që më pak. Si e ka jo shpreja, femra është qafa, ndërsa burri është koka, që do të thotë. Ku të rrotullohet qafa, do të shkoj dhe koka, që femra është shtylla. A është burri shtylla shtëpisë? Jo. Pse? Në kohët e sotme, femrat kanë treguar që janë po ashtu zonja dhe po ashtu afta për të siguruar para, për të siguruar të ardhmen dhe për të mbajtur fjalën, familjen e saj. Kështu që nuk është vetëm burri, të dy palët, burri dhe gruaja, janë bashkëtues dhe njerëz që mbajnë familje. Janë bashkë edhe burri dhe gruaja. Nuk ka vendime që merr vetëm burri pa gruan ose gruaja pa burrin. Po, në traditën shqiptare është. Sa gruaja? Gruaja është qafa. Që do me thënë, koka shkon nga shkon qafa. Të dy bashkë mbajmë shtëpi në kam. Ne mentalitetit tonë e kemi që mishkët përgjithsisht janë shtylla kryesore në familje. Natyrisht që bukur. Edhe po, edhe jo.
por në Shqipëri flitet që burri është tylla e shtëpisë, kurse në vendet e tjera të BE-s ka dhe barazinë, domethënë nëpërmjet burrit edhe gruas. Po duket Misha. Duhet futemi në BE që ta kemi barazinë. Jam dakord. Nuk je dakord në të rëndësishme. Ka dhe elemente sa dush, sa të duash që. Kjo pjesëmarrje e nisëm me këtë pjesëmarrjen e grave në Parlamentin Shqiptar. Pjesëmarrja e grave në Kongresin Amerikan. A nuk e kemi? A ka më vend, do më thonë, ta kapim me historik po flasim. Kur nuk ka qenë një president amerikan? Kur? Në kohë që ne, ose kapim vendin më të paemancipuar në duke, që është Turqia. Ka qenë Çiller, më nga bosha? Sasu Çiller ka qenë kryeministri asaj kohe? Donë, veni që ti nuk e pret, nuk e pret me presidente. Nise, kjo mund t'jete imponuar. Së fund, minë mos gaboj Kroacia, vendosi presidente. Po, presidente, prapëdate. Kryeministre, Kroacia vendosi kryeministre së fundë. Danimarka, kryeministre. Po, du të temë, Turqia që ne e mbajmë si sinonimin e pjesës. Prapambetjes, po temi. Jo, deri ka që jo, po që jo ka që emancipimit, nga që shovim shumë qarqafat, shovim shumë ferexhe, dhe mendojmë që ai nuk është vendi emancipuar. Por, disa vitë, për 8 vite rresht, ka pasur një kryeministre femër. Problemi që është në Parlamentin Shqiptar është në Kongresin Amerikan. Ju frikohen meshkujt femrave nëse ato do të marrin menaxhimin dhe pushtetin? Jo, politika dhe pushteti është pak çështje karrikesh. Do të thonë janë tre karrike. Qofse vjen dy mbetet vetëm një vend. Kështu që patjetër që është një luftë dhe është një luftë që nuk ka për mua brenda çështje gjinie, por ka çështje numrash. Nëse gjini do të ishin të barabarta, do të kishte 50% më pak shanse karrikesh për burrat. Kështu që pikërisht prandaj luftojnë gratë. Gratë nga ana tjetër, edhe nga insertet, po edhe nga bisedat që ne bëjmë ditë për ditë, kuptohet që ne jemi mësuar me këtë realitetin dhe ne e pranojmë. Dhe i nështrojmë. E pranojmë ashtu si që është dhe themi që realiteti është i tillë dhe ne themi kështu. Dhe pjesa më e madhe gratë që bën themi te politika, luftohen si sepse politika është profesion për gra. Me këtë pjesë politik luftohen nga pjesa e popullit. Kush e fakton atë? Po edhe në drejtime, nuk është vetëm për jo, edhe edukimin e qoftë edhe një fëmijë të përshkruajë që lobingje, çështë lobingje. Zonjat e kanë shumë vështirë që të bëjnë lobingje. Unë e mendoj kështu. Do të thonë, këtë nivel politik ose ndonjë asaj, që sipas asaj që do të thotë, të mirë, të tre, unë për katër mjetë, dira pas bëhet prapë që të bëjë një lekë, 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 unë besoj që kështu funksionon, si në politikë, si edhe në pjesën e administratës. Për vlerat e profesionale të dikujt është gjithmonë një zonjë, është gjithmonë e paraqitur, ka bërë një lidhje të shkurtër nëpërmjet çfarë që pozicionon. Jo, me dalin pikërisht nga gratë këto. Jo, nuk është vetëm gratë, këtu mund ta thon një shoqëri. Unë mendoj që zonjat janë femrat ka këtë gjë që e bëre unë që një shoqëri femrash është shumë më kollaj. E fyshme, po themi, po kandidoj unë dhe po më mbështet e lira me 10 zonjat të tjera. Ky klan, ose në Forza klan, kjo shoqëri që formojmë ne, ky grupim që formojmë ne, është shumë e kollaj i thyeshëm për balë një mashkull i cili mbështetit nga 10 meshkull. Është për qahemi më kollaj me femrat, të përshtypje ka mua. Kështë ashtu, që në start, në disnivilizuar, pse? Sepse mendoj që kjo është një loj për të dukur të emancipuar që përlem një zonjë kërka të dojtë e kjo pozicion apo ka i tjetëri më tutje. Miko që është e sigur që të vënd ty një tjetër kandidat të partijës politike, po flasim që ofse bëhet qala për politik, që është e sigur që është i pathyshëm. Pra ti je mishë për top në atën që ofse do kandidosh për balë një figurë politike të pathyshme nga kraut tjetër. Kemi patur edhe raste bal për bal me një burr, me zotrin, si kandidate në zgjedhje lokale që është pjesa më e vështirë, ja dolën, sot janë kryetarë bashkie. Unë do të thoja që pjesa më e rëndësishme është ne ta luftojmë edhe këtë stereotipin e grave që luftohen mes njëra tjetrës. Ndodh për disa arsye ndryshme, po edhe nuk ndodh, se ka dhe shumë burra që luftohen mes njëra tjetrës. Ka shumë pak pozicione. Gratë luftojeni për gjë fare banale, pse tjetra është veshur më bukur sot se sa ty? Po edhe burrat e kanë këtë pjesë. Po ja. Burrat shkojnë te makina. Jan pak më negligjente. Të marrën me vare nga pjesë ka dëgjuar më mirë sa unë, po jo më tjetër gjë. Sepse mundësitë e veshjes janë më pakta. Okej? Kështu që burrat një kostum maksimumi, veshin njëri ka armani, tjetri mund ta ketë etj etj. Po dhe makinat tash i kanë filluar edhe unë jam në ekonomike të vogla. Ideja është kjo që ka disa rrethana për cilat ndodh.
se luftohen, mund të luftohen gratë më tepër në politikë dhe unë kam shumë e bindur për këtë, po sidoqoftë, sepse kanë pozicione shumë të pakta. Neve i kemi lënë vetëm 30% aktualisht. Nëse do të kishin në masë, po themi, do të kishin pozicione, shanset barabarta për po flasin për parlamentin, po ka shumë pozicione vendimtare. Nëse do kishin 140 vende të mundshme për t'i marrë, atëherë patjetër që lufta do ishte pak më e thjeshtë. Po le të shpresojmë se është paradigmi, është paradigmi. Dakor, politika është më vetës. Flasim për administratën Takalën. Dy vendet më të zhurmshme në këtë moment, shefja tatimeve, shefja doganave, janë luftuar si asnjëherë në botë. Çfarë nuk kushton për to? Për asnjëherë nuk kanë luftuar për shkak të gjinisë, janë luftuar edhe për shkak të moshës, gjë që ndodh edhe në Shqipëri, edhe për shkak të moshës, për shkak të gjinisë më shumë. Për shkak të moshës, janë kundërshtuar për shkak të përvojës dhe për performancën e vojë deri atë moment që mërohet rikaja. Gjykohen për shkak të moshës, do me thënë edhe meshku që ne i kemi pasur edhe kryeministra, edhe... Për kemi pasur kryeministra 32 vjeqë. Pikëri, për kemi gjykuar edhe në atë kohë, që e shumë i ri, nuk ka eksperiencë. Dhe aji është me një karrierë të ndërqushme politike. Po, pa tjetër, pa tjetër. Nuk ka diku duhet anisin njërë. Pa tjetër, po do me thënë ne... Dhe këtë gota po jamin provën, dhe këtë gota po jamin provën që po punojnë mirë. Nuk nisëm me dy zonja që nisën zonjusha që nisën të bënin karrierë në administratën publike, sigurisht që kanë ardhur nga politika. Është po ai që kemi e ka më vështirë. Sigurisht që ka bërë më vështirë gjithë këtë gjë. Dhe lufta ishte, domethënë, në asnjë vend të botës nuk drejtori doganave, drejtori tatimeve nuk janë publik. Dhe ato bën publik vetëm për këtë fakt. Pse këto janë zonja njëra është bjonde? Ej, tash. Ma më zgjë në Shqipëri është publike sepse në Itali mjafton të shkosh dhe ata nuk kanë. Në asnjë vend të botës, në asnjë vend të botës është po janë secila më madhe edhe burrave që janë politikë, që gratë në vendimtarë janë ato që punojnë me më tepër përpikëmëri, me më tepër rigoritet dhe me më pak korrupsion. Domethënë nga studimet që ne kemi bërë në të gjithë Shqipërinë, perceptimi që është për gratë në vendimtarë është që ato janë më pak korruptuara. Unë jam dakord që në një tjetër panel, po ju të tre, do ta kisha shumë kënaqësi të flasim për aftësitë menaxheriale të burrit dhe të gruas. Edhe kush më thotë që në minutat e fundit të transmetimit nuk shpërthen debati, është mos e vërtetë. Do ta mbyll me dy shprehje. Mark Twain ka thënë ata burra që pretendojnë se janë zot në shtëpinë e tyre, gënjejnë edhe për çdo lloj gjëje tjetër, dhe Schopenhauer ka thënë vetmi burr në botë që nuk bën dot pa gratë është doktori i grave. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua sot. Për arsye të kohës më duhet ta ndërpresim këtu bisedën, po jam i sigurt që do të vazhdoja edhe më pas, edhe le të shpresojmë që do të arrijmë përqindje të lartë të grave në politikë. Barazi gjinore, le të themi në maksimum, luftojmë çdo ditë. Familja është shumë e rëndësishme apo jo, Olanta? Unë ju falenderoj shumë. Ju falenderoj edhe unë. Ishte kënaqësi. Nesër ne do të jemi në orën 8 transmetim të drejtë për drejtë. Mirupafshim.